Getinjo feston ditlindjen urimin më të veçantë për këtë 30 vjetor, sigurisht e mori nga Vivien. Reperi i njohur shqiptar Getinjo ka festuar sot ditëlindjen e tij të 30. Ndërsa në këtë ditë speciale për të ai mori shumë urime, sigurisht me anë të një postimi në Instagram të veçantin e ka patur nga Vivien, partnerja e tij. Përmes një postimi, modelja ka zgjedhur fjalët më të veçanta për ta uruar shpirtin e saj binjak. Ai ka publikuar një foto në Insta Story ku shkruan: "Gëzuar ditëlindjen tuni im." Getinjo dhe Vivian ishin ndër konkurrentët e Big Brother VIP Kosova, ku dy shoqë qëndrimit në këtë spektakol u njohën dhe krijuan një romans me njëri tjetrin. Lidhje kjo që vazhdoi edhe pasi ata të dy dolën nga shtëpia më e famshme e Big Brother VIP Kosova.